ka ripropozuar të rriqen e mjeteve financiare nga fundi kursimeve pensionare trustit, deri në 30%. A është e nevojshme një gjë e tillë sipas jush dhe a mos ndoshta mund ta rëndoj situatën financiare në trust kjo? Në rend pare, besoj që qytetarët e Kosovës janë duke u përballuar me një terror psiqik, falë krizë aktuale, qoftë ekonomike, qoftë sociale. Brenga me madhe e imja është që nuk analizohet aspekti emocionale dhe sot definitivisht qytetarët e Kosovës janë në një presion që duhet kënë dialog, duhet kënë mbështetje dhe nuk duhet binë gjithmonë viktim e eksperimenteve dhe e politikanëve që shumë më tepër imbrojnë interesat e partive politike dhe grupe të caktuara se qytetarëve. Është vërtet që kriza e ka patë veten, jemi në një situatë ku vërtet jemi shëndru një shoqëri të varur nga importi, kemi importu një inflacion që ka arritë një shkallë vërtet mjaft rrezikshme dhe në këtë drejtim besoj është koha kur institucionet vendore duhet të mësojnë nga përvojat e vendeve të rajonit që për qytetarë të bëjnë më tepër dhe jo të eksperimentohet me ta. Në këtë drejtim u adresova sot Ministrinë e Financave, por edhe në tutsin pensional dhe asnjë informat nuk qarkullon të rreth një vendimit të tillë, janë më tepër qasje të disa analizve dhe të një deputeti, por duhet të kuptohet që vërtet shkoa kur një numër bukri madhë qytetarëve duhet ketë në përshtetje direkt nga institucionet. Është vërtet që vitin e kaluar e kemi pas një mundësi të marim 10% të trusit pensional, ka qenë një garancë e garantuar në qeverinë e Kosovës dhe në parlament që ato mjetet do të rimbursohen për mes pakos për rime këmbje, dhe në këtë drejtim vërtet duhet jemi më të matur në deklarata, sepse nuk luhet me emocionet të qytetarëve. Këtë bazuar në faktin që një numër bukur i madh i qytetarëve të Kosovës që janë do të thotë në trust pensional mund të inkasojnë më shumë ti dhe tero dhe besoj që qytetarët e Kosovës meritojnë shumë më tepër, por brenga më e madhe që dua të ndaj me ju e nderuar është fakti që sot e kemi, ndoshta nesër do të publikohet një raport ku Kosova do të ketë një shkallë shumë të lartë të rrezikshmërisë fal një inflacioni dhe këto mjete të cilat do të tërheqen eventualisht, por nuk dua të besoj se do të hyet në këtë eksperiment, do të jenë të destinuara apo të dedikuara vetëm për konsum. Dhe vetë fakti që ne jemi duke importuar nga jashtë, atëherë edhe këto mjete do të jenë të gjykuara të eksportohen për të bler madhra nga vend të rajon dhe Evropa, prandaj besoj që duhet maturi dhe nuk duhet sot të harrojmë të ardhmen, sepse kjo është garanca e vetme për qytetarët në pension. E them këtë e bazuar në faktin që si mund të jetoj sot një pensionist me 90 euro nëse nuk e ka trustin pensional. Prandaj duhet të vërtet analizë, duhet të flitet në interes qytetarëve dhe jo vetëm të dalim me deklarata për të aktualizuar personalisht dhe për të dëmtuar emocionet e qytetarëve. Po thoni tërkuon, zoti Gëxhaliu, se nuk duhet të luhet me emocionet e qytetarëve, por sa mund të jetë rëndësishme të qytetarët një veprim i tillë, duke thënë faktikisht më shkurt se sa ja lehtëson situatën një qytetari ose një familje të rriqja mjeteve të trustit, ose a ja lehtëson? Duhet të kuptohet që edhe Franca, edhe Italia, po edhe Austria, po edhe Shqipëria kanë dalë dhe kanë bërë një evident ku gjyqtarët kanë marrë do të thotë një përqindje, kanë marrë për shembull 100 apo 200 euro ndihmë nga shteti dhe besoj që në këtë mënyrë duhet të mendohet që qytetarët ta shijojnë këtë krizë vërtet dorën shtetit. Jemi në një situatë ku vërtet çmimet janë në ngritje sipër në mënyrë pa kontrolluar dhe kanë nevojë qytetarë për ndihmë. Por jo tjetë trusi pensional gjithmonë adresa ku dëshirohet të sanohet një neglijencë institucionale, sepse kam ndërohet që po kryot një precedent dhe këtë trusi pensional nuk do tjetë i garantuar për qytetarë, po do tjetë shumë ma te për kalkulim politik e qeverive. Dhe në këtë drejtim besoj që qeveria aktuale ka pjekuria dhe institucionale dhe profesionale dhe nuk do të lejoj një eksperiment të tillë, por duhet të besoj që do të ndahet një fond i cili do të kompenzoj këtë formë dhe do tjetë shteti ajë që do të dalë në ndihmë qytetarëve. Po e them, jemi në krizë ekonomike, pandemia ekonomike ka pluhur Kosovën dhe në këtë klasë shkallë të inflacionit ato para do tjenë vetëm për konsum dhe nga këtë konsum nuk do të përfitoj Kosova, po do të përfitojnë vendet e rajonit nga ku importojnë më së shumti. E qartë, si që e dim sot edhe gjatë ditës, zoti Gëxhaliu është publikuar një draft ligji pagave te institucionet publike. Si keni parë ju këtë, a është i përshtatshëm dhe a mendoni se në një farë mënyre i plotëson kërkesat e punëtorëve?
Kam ndro që pa na kalon se... ...tet kam performu... ...e forcave të polici. Si duket, zoti Gazhariu, kemi ca probleme me rjetin, po shpresoj që kjo do të rregullohet, sepse kemi ca ndërprerje gjatë lidhjes. Jo, zoti Gërgjaliu, kërkoj ndjes për ju, më duhet që t'ju ndaloj, t'ju ndërpres tani, sepse nuk po dëgjoni asgjë. Si duket kemi ca probleme me rjetin, do të provojmë për sëri që...